Shala është përgjigjur një ditë në emision. Aneks koment. Aneks koment. Hajde bile një zekë, ale ta njës një refë. Jo, unë kam respekt për partin më të modhe, numër në, lete pa i aneksin, ta një unë e jadho që aneksin. Edhe pse, është të vërtit, që nuk ka kandidat të AK-s në Skenderaj, prapë mendoj që e mbështet Milaimi kandidatin e AK-s për Skenderaj. A dhe që sështë? A krenari atë që shkema, si për a i studentin biologi që kam suvis për morën, edhe në fund për dësori, hajtë thët, tja qes për peshku, në thët se peshku nuk ka lesha, vëtën. Pas si kur peshku të kishte leshet, mos kishte luspa, e vërtet është që krenari ka dosht me e shu një shernë me smeje dhe arbenit, dhe nuk është e vërtet që krenari nuk ka pos informacion që në Skenderaj nuk ka kandidat të AK-s. Po dhe tja ty ta jo video, shumë seriosisht e mbore. A më seriosisht? Na ishëm tension e sipër. Tension? Se se arbeni ka që ndonë. Na ishëm shumë tension. Shumë. Edhe këma ato batutat e ti, e provoj si batuta, unë kam informacion që këmë shefta, po e mbështet kandidatin e AK-s, e na të tretë, edhe ganija, dhe këmë, s'ka kandidat atje, këvisht ta, më fajni që ja uqshova që të pore. Ose i pashka pratime të zekë që komentuar edhe atës se si ju kësha dalë kështu para aftyrës, këtu në gjysmë të debatë. Kujtim nga një natë e bukur, apo shka është debatë? Këtu demantaj. Ishte një moment i shumë komentuar në përjetet sociale, dhe natyrisht për t'ja vënd kontekstin është mirë që protagonistët të bëjnë një gjithë t'ilë. Tu i kemi tre. Në zhelës që s'ka qërë në studiat, natë. Nuk pajtoj me ty që ke dalë para ftyrave tona, se s'kemi ftyrë, po para trupave po. Shtë që e vazhdojmë. Oke. Nesë, në dhe pa trup kam betë. Do t'a vazhdojmë.